Dashur shikues, u rikthyem në studio, është koha për bisedën, edhe në këtë pjesë do të flasim për një libër i cili flet për figurën e Fadil Gecit si figurë e unitetit kombëtar, kështu titullohet edhe libri, të cilin autori i librit është zotri Hyseni Ibrahimi, të cilin e kam në studio. Përshëndetje, mirë se erdhe. Mirësogjetëm, përshëndetje Dilar. Si dhe bashkë me zotrin Hyseni është edhe zotri Osman Ahmet Gjekaj, që është redaktori i librit. Zotri Osman, mirëmëngjesi, mirë se erdhe, kënaqësi që jemi bashkë. Përshëndetje gjithashtu. Një libër që sot edhe pas pak orësh, pas sa interviste, bëhet edhe promovimi në Swiss Diamond, edhe që do të jetë një promovim me siguri, e keni mendu deri në detajin më të fundit. Para se me njësë me folë për librin edhe për gjithë shka tjetër, për krejt ata që po në shohen, si mundet më bo pjesë e promovimit? Është mundet më ardhë kushdo, apo është me ftesa këj promovimi parë, apo që shkanë, zotri Hyseni? Unë s'parë duhet jo përshëndes Dilara, juve dhe gjithë teleshikuesit tuaj, dhe emisionin e mëngjesit, kanalit 10 të televizionit tuaj, përndet për ftesën. Ftesa është me ftesat veçanta, dhe pjesëmarën e kanë konfirmuar shumë njerës, dhe duhet të shfryzirë rastin këtë rast, të i falendoroj se libre do të përruet nën për kujdesin, apo nën patronatin që po qëtë ashtë nën zhandrën, nën patronat e rjetit të bizneseve shqiptare, në bot, me në krye zotin Naim Dedushaj dhe Albert Jashari, gjithë që ne duhet të falindurojmë për sponsorimin e tyne për përrujimin e këti libre. Kurse pjesëmarrësit mund të marrin pjesë, njerës të sidomos të cilët janë të krijimtarisë, të letërsisë, njerës të cilët vërtet ka me shumë Fadil Gecit, familja Gecit, dhe janë të mirë se ardo, nuk është një numër i përkufizuar, por besoj që do të ketë mjaftuar shumë vend për të gjithë dhe janë shumë të mirë se ardo. Qysh po e pritni një promovim të tilë, zotri Osman, të pas parasysh që sigurisht është dashë shumë ko, edhe për zotri Nysan për me shkru edhe me bo krejt i dene librit, mirë po edhe për juve si redaktor që mbaset me shiku derin detajin më të fundit, sepse po besoj që është dora fundit kështo redaktori. Si po e pritni me qenë një promovim, i sotëm, pas ka që shumë punë? Gjithmonë kur është një promovim ose një manifestim, qëfar dhe që oftaj, ato ndjenjat e janë të veçanta, sepse mendojmë, dëshirojmë që tjetë një përërim sa maj mirë, tjetë i sukseshëm, mos të kemi ndoni problem, kështu që deri në qasin e fundit ne jemi në pritje dhe shpresojmë që gjithë do gjithë të shkon mirë. Përshpresoj që gjithë shka këmë shku mirë dhe këmë dojlë ashtu si që e keni planifikue dhe sigurisht që pastaj edhe ne do mundohme që t'jemi ato edhe me po nga fërkrejt promovimin edhe rjedhen e promovimit të këti libre. Shpresoj. Si erdi ideja, zotri Hyseni, që me bo një liber që fletë për figurën e zotri Fadil Geci? Qysh njësit gjithë qka? Dilara, edhe unë edhe profesori Osman Ahmet Gjekaj, jemi një kohë bukur gjatë, relativisht të gjatë me magjistër Fadil Geci në kontakt në fërshve përmëtarin tonë, gjithmonë kodrë të qështës komptare, dhe ne kemi bisedua shumë rrë me profesorën dhe me të tjertë, se kjo Fadil Gecit është një figurë vërtet që meriton një liber të tjilë, bile beso që nuk mjafton vetëm një liber, se ka mjaftu shumë brëmë për shkruar dhe libra të tjerë, por jo për vetëm Fadili, po në këtë rast dhe tërë familja Gecit meritojnë shumë për të shkruar, duke vetëluar edhe nga bace Lilne, që i Mahalil Gecit, vlaj të në maj madhe, pasta i Hajiu, Nebihi, Ganiu, të tjerë, dhe nga përshve primtaria jone përbashkët, duke besedurën me profesorin Osman, kemi arrit në një konkludim që të shkruajmë dhe unë ju kom qasër këti projekti dhe jam shumë inderuar që jam autori kësoj vepre dhe besoj që në një ndoshta një pjesë dvogel e kam përshkruar ato se qka e meriton Fadil Gecit dhe familja Gecit dhe jam i bindur se ka mjaft për të shkruar në të ardhmen për këtë familje dhe për figurën Fadil Gecit. Zotri Osman, kur erdhe edhe kur nisi gjithë shka ideja për këtë liber dhe sigurisht që me folë për jetën e një personajë që e kemi këto, qysh të doksi ideje, qysh erdhe deri tek finalizimi kështu edhe nisja e një projektit të tilë, sepse për e thonë projekt, sepse është diçka shumë e ma dhe qysh përshihet edhe libre dhe krejt kjo me krejt atë qka përmbojmë rënda. Po duke pas parasysh kontributin, jo vetëm të Fadil Gecit, po tërë vlezërve Geci, që sot njifën në tërë Kosovën për punën aktivitetin në tëne, ba mirësin humanizmin, Fadilin veçanti njifët si deputet në dy mandate
që është zgjedhë nga vetë presidenti Rugova. Pastaj vëllezërit Gecë ishin ata që e sollën në Kosovë në një farë mënyrë edhe presidentin Rugova. Pastaj vllau i tyre i vogël i Esati ishte edhe truproj e presidentit Rugova. Këta të gjithë me devotshmëri i shërbyen Kosovës çështës madhore, në veçanti Fadilin, i cili ne mendojmë që është në një farë mënyrë truri i vëllezërve Gecë aty, dhe ne e prumat vendim bashkë me Hysen Ibrahimin, i cili ishte kryetari shoqatës e shkrimtarëve të Suedis, një herë i ka botuar edhe veprat e tjera, po tash nuk do të shohim aty, dhe është bërë një punë voluminoze, voluminoze, jo vetëm sasi, por edhe përmbajtja, jenë shumë intervista në këtë liber, ka edhe shumë të tjerë që kanë thonë na kam jetë marak pëse edhe na nuk jemi, dhe gjithë kanë folë në superlativ për këtë njeri i cili ka dhonë shumë për kombin shqiptar. E përmendët që jetoni në Suedi edhe të pas parasysh që në base krejt informacionet është dashme i marë në Kosovë dhe me qenë non stop në kontakt të kështu, sa ka qenë në base edhe tensionuse krejt puna? Sa ka qenë edhe sfiduse mbi gjitha për juve, të e pas parasysh largësia, informacionet duhet jenë cakta momentin që flet pikrish vetëm për një personazh në një libër? Gjdo veprimtarie padilgesit është me dëshmi për cilëse, faktike, se ka qenë e sakt. Të më thonë, vërtetot edhe dëshmo se ka qenë e sakt. Tash rjetët sociale, komunikimi e kanë lesuar, tash komunikimi në... Botën e kanë zvoglu, mund të më të dilërë, aksesore, dhe sa, kjo është një punë tre vjeqare, mund të më, në bitë tre vjetë, dherën më tani që kemi punuar po, dhe sa kemi që jenë në Kosovë, duke intervistuar, si kërse që ta profesor Osman Ahmet Gjekaj, i kemi intervistuar në rrëth 50 detave, duke filluar nga familia e presidentit Rugova, o Krugova, e cili ka dërguar shkrimin, pasta i familia e Saliqekut, pasta i familia e Ahmet Krasniqit, ish ministrit të mbrojtës, të Republikës të Kosovës. Pastaj kemi familje të shoka po shëshrit të Zahir Pajazitit dhe familje të dëshmuara me ko, kemi ish ministra, që që Mali Ahmetin, pastaj kemi veprimtar të dëvërshëm të cilët ka ndonë një kontribut i jashtë zakonshëm në forshve veprimtarin e punës dhe kontributit të padilgecit, në cilë ka pas një kontakt jashtë zakon shumë me këto figura dhe ne e falenderojme dhe unë personalisht e falenderoj edhe personajin e këti libri se më kanë ndihmuar se gjithë shka që unë kam kërkuar, a imi ka afruar të sakta të dhëna dhe me dëshmi për sjetës. Pra bashkëpunues kështë, bashkëpunimi mirë. Bashkëpunues, shumë praktik, shumë pragmatik. Kam mjaftuar një herë të thëmë, Fadil, lutëm, mduhet kjo një dëshmi, është ordon të zonë, për marë një rast konkret. Ishte rasti kur Fadil Gecë kështë e shkruar, ju kështë e dërguar të gjitha ambasadave përfarësive diplomatike të Evropës dhe vendeve të tjera për situatën e gjendje në krizë të jodë në ndrenisë, po edhe ma gjërë, dhe atë letër aje kështë e shkruar, por nuk mund të gjendë atë letër. Dhe për të dëshmuar unë këte si dëshmi, referencë, atërë ishte Avni Spahiu, e cili ishte dëshmitar edhe në këshillë organizatë, jo në këshillë organizatë, po ishte fjalla për si dëshmitar i shkrurjes kësoj letre, dhe Avni Spahiu e intervistova për mes diktafonit dhe dhe pothët, është e vërtet se ajo letrë ka posë në ndikim të veçan të përfasit diplomatike se gjendja dhe situata në drenisë dhe regionet drenisës është shumë e të ndosur në një krizë të thellë, edhe ekonomike, edhe politike, situata duke përdorë regjimi komunisti, jasoj ku e regjimi Slobodan Miloševićit, duke përdorë një dhunë të skajshme mbi populatën e pafajshme civile. Përna, është vetëm një shembul e morav, një Spahiu, një ambasador, i cili është në liber, edhe dëshmatët potët, është e vërtet se Fadil Gecë e ka shkruar këtë letër dhe ka pasur pesh këtë letër të bashkësia ndërkomtarë dhe të përfarësit diplomatike të botës përëndimor. Në këtë rast, do thëtë që
pikrish krejt këto personazhe që ti po i përmend, flasin brenda këtij libri për raportin edhe për bashkëpunimin që e kanë pas ndër vite me zotin Fadil Geci. Pra, secili tregon historinë e tyre këtë rast apo? Po, ja, opinionistat të cilat e kanë dhënë opinionet, flasin për Fadil Gecin si personazh i librit, por me fol për Fadil Gecin këtu nuk mund edhe të fol mos falsh për vëllezërit Geci, të parët e tyre. Por bashkëpunimi Fadil Geci, i cili ka qenë i lidhur ngushtë me presidentin Nërgova, por në veçantë ty do ta veçoja sepse opinionistët edhe Adnan Merovci, i cili ka qenë njeriu më i afërt i presidentit Nërgova, thotë se njeriu i parë të cilën e kanë parë, cili ka trokitur te presidenti Nërgova, ka qenë Fadil Geci dhe Hamz Jashari, i Adem Jashari, komandantit ton legendar, të ushtrisë shqiptare të Kosovës, i cili ka trokitur në derë dhe ju ka dhënë dokumentet në atë kohë statuti dhe dokumentet përsjellëse për ta themeluar degën e LDK-s në Skënderaj. Do thotë, kjo është ajo që ka qenë pastaj me kontaktet me Fehmi Aganën edhe me personalitet me Mark Krasniqin e të tjerë të cilët kanë dhënë kontribut të jashtëzakonshëm. Fadili ka qenë në rrjedha sepse ka qenë i autorizuar i pa 7 vëllezërve. Fadil Geci, sikurse që tha profesori, koka e 7 vëllezërve në atë kohë ka qenë vetë Fadil Geci sepse vetë Halil Geci ato të përmediat se ka qenë i autorizuar i yn Fadil Geci. Po. Zotë Resman, sigurisht që mundesh ndoshta me na tregu pak a shumë se si nis libri, çka përflitet, ndohet në kapituj, ndohet në histori, apo qysh në përgjithsi, apo ndër vite, për shambull prej vitit në vit, për jetën edhe historinë e zotrit Fadil Geci, apo si, çka përmbon brenda këj libër? Libri, një farë mënyre, është edhe një loj autobiografie e përgjithshme e krye fjales në këtë vepër, ose krye personajit Fadil Geci, që puna dhe meritat kryesore për daljen e këti librit i ka Hysen Ibrahimi, autori, që ka bërë një pun, e kuptoni çfarë volumi është kë, me ato fotografie, me gjitha ato, kështu që jemi mundu, është mundu i sjeni dhe falenderoj edhe fjallët më të mira i ka për këtë botim që bërë dhe kë, edhe do është ta me potencu një diçka nëse ma mundëson një minut, është me rëndësi të thuhet kjo se ideja ose piknisja, kur e kishim një shpallin e pavarësisë Kosovës, do më thonë 2008-ën, atëherë Hysen Ibrahimi bëri një organizim madhështor, ishin 8 ekstrada të muzikës, kishin arë prej Kosove, prej gjitha viseve përëndimore, në atë salën palesën sportive, nuk e di, betëm prafërsisht kanë qenë afro 3.000 vetë për përsëres, dhe me ide në Hysenit, ne e kishim ftu Fadilin prej Kosove, dhe ky, tha, tjetër gëzim nuk kom pasë veç shpallin e pavarësis, por masë ma keni boftesën, kërejt komilion Kosove dhe i erdhe në Suedi. Unë e punojësha në 3 shkolla filore dhe një gjimnaz dhe e mora Fadilin në atjena për shkolla edhe u e impresionu këme ato mundësi që i kemi në atjenë Suedi ekskluzivisht në zonësat për mësimin e gjuhës amtare. Kështu që kër ju tregoj atyre dhe për ta ishte pak interesant se kjo ishte deputet i Parlamentit Kosovës, fliste bukur gjuhën gjermanishte, pjesa me e madhe e kuptonin, pak shqepe për ktheja une dhe vllaui Hysenit Blerimi, kështu që kemi kalu qaste jashtëzakonisht mira dhe të poharruara dhe pikrisht aty ishte dhe këtu pasqyrohet në këtë vepër ajo që po thuni ju, është një pjesë e madhe që i kushtohet vizitës së tij në Suedi. Edhe gjithë shka, me sa e pash, sepse për shfletoja edhe librin, gjithë shka që flitet është edhe e faktuar me fotografi, me imazhe. Jo veç me fotografi, po qështa dhe Hyseni është mundu me gjitha argumentet, me gjitha dëshmit, që mos tjepet një blanko, një kështu po dëshmi, po gjdo gjotë e jetë e vërtetuar, të jetë e dokumentuar, dhe besojmë, a gjithë herë ka vrejtë dhe ka kritikat, dhe është mirë që janë kritikat, por besojmë, shpresojmë që ka me dalë diçka një monument të cilin ky e meriton edhe Vëllezërit Geci edhe Fadil Geci për punën e ti konkretisht në politikë
dhe në qeshtin kombëtare. Po, kur e ndajtët si ide në këtë rast, edhe me zotërin Fadil Gjeci dhe familje Gjeci, si e pritën si ide që me ju kushtu një liber pikresht figurës e zotërit Gjeci? Këtë rast, si e priti, së të pas parasysh se disa të regohen dhe modest, jo bre se? Dhe aj, bashkëni të drejtë, se dhe aj u të regu pak modest në këtë rast, dhe i tha jo, i zhen, tha se po i bjen kjo pun që unë komarë në Suedi, jo, tha larga saj, nuk do tjetë vetëm kjo qeshtja Suedis, po do tjenë shumë gjona tjera, dhe kështu që aj në një farë mënyre me heshtje e pranoj, edhe masë më fund, masë më nëmi, tha jem shumë falenderu, se dhe u e impresionu, dhe nesër besoj, edhe sot besoj që aj ka me shkelqyë, dhe ka me i pelqyë, dhe ka me qenë i knaqun, sepse është një vepër madhore që i kushtohet këti njeriut. E ka lexu, e ka po, është informuar se si është gjithë qka libri, apo keni dashme e leun paka shumë befasi? Një pjesë bukur të mirë e ka po, sepse kërkohe që të bashkëpunojmë. Pa tjetër, mirë po një pjesë jo. Një pjesë nuk e ka parë. Mirë po, e tha dhe profesor shumë mirë, sepse si personaj ajo është mjaftë modeste dhe s'ka doshtë këtë ndikim, këtë rast të autore apo këtë adjuna. Por si autorën, kom qenë krejsisht i pavorë me preashtim të sugjerimeve të redaktorëve, si kurse që është profesor Osmana Medjeka dhe profesor Isha Mevlyde Mezini Saraci. Dhe kemi edhe recensent e libret, të se të në duat i shfrizirasen të përshëndes, si kurse që janë Adnan Merovci, profesor Nezbeden Spahiu, pasta e kemi dhe kemi Gjafer Mortezaj, të se të janë të recenzent të libret dhe kam bërë një pun të shkelqyër. Dhe të gjitha këto sugjerime gjatë rukëtimit të shkrimit, pa tjetër se mu ka doshtë konsultona me profesorën Osman, edhe me recenzent të redaktor, por me rësirë që autori i libret ndoshta ka pos qasë në disa, që u doshtë të unë të dërgoj temat edhe për ta kompletuar dhe për ta dëshmuar si gjendje faktike se po, kjo ka qenë për t'i morë referensat pas taj. Sigurisht. Adresimin, se nga ka orë këj dokument, nga ka orë kjo nëngjarje, si dëshmi kjo dhe këtë formë pas taj është kompletuar për të qenë me kompletuar. Ku do t'jetë libre? Ku do t'mundën të gjenë krejt ata që po nashohen edhe që në base kanë dëshirë të ndëgjojnë apo t'lidzojnë më shumë për historinë e zotrit Fadil Gjeci? E keni mendu që t'publikohet dikone ndonje librari ose ndonje shtëpi botuese apo thjesht njëherë do t'jetë me numër të caktuar? Por nuk e kemi biseduar me redaktorin, me profesorin ose me autorin, por libri do të shpërndohet në përgjitha bibliotekat e Kosovës edhe në Suedi, por në disa vende në Gjermoni, sepse ka mjaftu shumë ekzemplar, është mbi 1200 ekzemplar, dhe po, në për disa librari, pse edhe të interesuarit për ta... Mundem ju kontaktu edhe juve, pa tjetër në shumë knarësi, dhe ne jemi të gatshëm që ti përgjigjemi, dhe pse është një kohë shumë e shkurt të cili ka dol nga shtypi kjo libri, ka mjaft të interesuar dhe ka kritika të cilat ne i mirë presëm, sepse kritikat janë të shëndosha, ku gjithmonë e pasërojnë, mendimi ndryshe është vlerë demokratike, dhe ka vend, ka hapsirë për të kritikuar apo për të bërë vrejtje, për të ardhmen që mos të bëjmë lëshime eventuale. Unë ka njëherë thomë, nëse ka veç mirë, veç fjallë të mirë, a diçka së është në regullë. Ta bojnë rafsh. Kështu që paqen edhe këto kritikat pak, nuk e bojnë këtë punën interesante, mandej. E përmendët që jetoni të dytë në Suedi edhe sigurisht që veprimtarinë e keni pasë atje, në këtë rast të bashkëpunimi me Kosovën ka qenë shumë i mirë, cila është lidhja ju me Kosovën? Du me folë pak edhe për juve. Zotër Osman? Po, lidhjet, nuk mund t'i quajmë lidhje, se ato e kanë qenë të pa, ndara, për herë, por sepse na pëthuj se veç fizikisht, një pjesë e madhe, jeton diaspor, po e qujmë ashtu në diaspor mërgata. Po me mendje me shpirë gjithë në Kosova. Absolut, po. Për shamë fëmi tonë janë integru mirë atje, s'ka institucion shtetënor që nuk gjenë shqiptar, djemë vajza shumë të ngritu në tarsimum, punoj në fusha sferat e ndryshme, nështë po e të prej, si po e marrë shemu djali im Liridoni, a i tani është major në ushtrinë suedeze dhe ka në për çdo fush ki njerës që është shqiptar. Ne jetujmë atje, po faktik ishtë
karakter kontributin e mendjen e shpirtin e kem pas në Kosovë. Mm-hmm. Kjo është një vërtet e madhe. Po. Zotri Sven? Lidhja me Kosovën për neve është e pa imagjinueshme, mm-hmm. mund të them, sepse shpirti pushon këtu te ne, mm-hmm. kur vim në Kosovë apo në Dardani, mm-hmm. ne zakonisht e shojmë. Çdo veprim që ne e kemi bërë në Suedi, gjithmonë me mendje jemi drejtuar nga vendlindja ynë, mm-hmm. nga dheu, nga kultura, nga letërsia, nga poezia, mm-hmm. dhe gjithçka që ka flitet në gjuhën shqipe. Dhe e kom thonë për disa media dhe po e them edhe këtu, mm-hmm. unë që 36 vite jetoj në Suedi dhe asnjëherë nuk kam pa ëndër në Suedi, por vetëm në Kosovë. Do të thonë vendlindjen mm-hmm. time në Mitrovicë, mm-hmm. unë jam nga Mitrovica. Po. Po është lagja Shpat, mm-hmm. ish Shupkovc, po tash është Shpat. Dhe e shoh ato ëndra trenis, fëmenis, shkollës mesme e tjera. Prandaj jemi Kej vjen Maroku për Kosovë. Shumë drejt. Ne kur dim ne vërtet kënaqem me këtë, mm-hmm. sepse takojmë miq, dashamir. Po sidomos njerëz të kulturës, të cilët vërtet merren mm-hmm. me krimtarin, aty kemi se çfarë për të biseduar. Dhe kjo neve na ushqeu, është një ushqim i unë, një ushqim i unë dhe ne mbushim me bateriat kur dim këtu dhe kthehemi në atje nga kemi ardhur. Por në shumë shpejt ndoshta edhe do të kthehemi përjetësisht në Kosovë. A e mendoni? E keni në mendje? Po, është e kryme kjo. Po, po. A e keni vendosur? Po, dyshim, po, dyshim. Po, po, po. Unë do të kthehem përjetësisht do të kthehem në Kosovë. Po. Kur e ke mendu? Apo unë dhe, po. Kejt varet qysh rrje dhjeta? Po, të rëgoj. Gruaja ime ende punon. Mm-hmm. Punon të ashtë 2-3 vjetë, 3-4 vjetë, se di sa do të punon. Me atë ditë që do të dela në pension, unë do të kthehem në Kosovë. Me njëjtë gjë vlen edhe për mua. Sepse mm-hmm. shoqja punon ende dhe një 3 vite, unë e kam dalë tash në pension mm-hmm. dhe kam ndërtu një shtëpi, atje në fshat, Rudic, komuna mm-hmm. e Klinë, sepse na jemi prej Sniqit, mm-hmm. tram aty. Dhe kjo është andre e ona, kjo është gjithmonë na kemi mendu kështu, është vendim në heshtje, mm-hmm. po ka mu realizu. Mm-hmm. Po, kur flasim për jetën jashtë Kosovës, edhe sigurisht që disa e mendojnë edhe të vështirë, mirë po, ju jeni dy shembuj që mbase pas shumë vështirësive keni qenë shumë të suksesshëm. Qovë zotë Rosman, pjesën e arsimit, mandej zotë Rysen, po ashtu që nëse shohim krejt historinë në libër, sa libra ti ke shkrua dhe nuk ju ka pengu as pak kjo pjesë që tjeni të suksesshëm edhe në vendin ku jeni, ndonë se ndonjëherë mundeni me uni të përjashtuar, të huaj kështo, që që thonë shumë shqiptarë, kur bisedoj me ta në telefonata në emision që thonë, po ne të huaj jemi këto. Është e vërtet se ne ndonjëherë të huaj jemi këtu, po të huaj edhe në mërgat. Jo, këtu nuk jeni të huaj as pak. Dhe që po të huajnë, dhe këta edhe këta tjashtë, ta po këta edhe në Suedi këta tjashtë. Kemi me ta sa ne as kreja. Po me gjithë të atë, është ne marëm këta si humor, në sazat humor, dhe absolut asë njerë nuk e ndim vetën se jemi të huaj, për këndra zë, ne e ndim vetën shumë nivel që të kthejme në vendlindit të ajopëm kontributin, por ne do në qoftë se kthehemi, janë qoftë se po ne do të kthehemi, mm-hmm. do të kthehemi me përvojat tona. Mm-hmm. Dëshojmë që ato përvojat tona të sjellin në vendlindje, e të shërbejmë kombit ton për mënyrën e menaxhimit, mënyrën e sjelljes, kulturës të punës, mm-hmm. kulturës së sjelljes. Dhe ato besoj që gjithmonë e kemi biseduar edhe me Fadil Gesin kur vjen te ne në Suedi me profesorën e të tjerë. Unë jam i bindur që ndoshta jo larg me brenda 5 viteve do të organizojmë një mënyrë kolektive, më kthy një 500 familje, më kthy. Morë atë dësu, në Kosovë. Do me dhonë një, kur dani më kthy, nuk dani më kthy vetë. Do të kthemi me masë, si kurse që jemi shpëngull, ne, si do mos një matë vjetërt, ne do të kthemi në mënyrë të organizuar, edhe gjithë mon apel që të kthemi në vendlinjën tonë, të ajafëm kontributin në vendlinjën tonë, se askun më mirë nuk e njim vetë vetën. Sigurisht që po. Zotë Rosman, e thash, ju në pjesën e arsimit keni bërë një karrierë kështu në Suedi. A ka qenë kjo problem të pas parasysh që keni qenë në një vend tjetër edhe mbase krejt pështatja dhe gjithë çka tjetër? Po nuk ka qenë problem, sepse une 3 vite kom punu atje te Peja në fshat Budisalc, mm-hmm. ndërsa Nobilis kom punu 13 vite në arsim, mm-hmm. edhe pjesën tjetër në Suedi, atje me është dashur më shku jo vetëm une, por 80% të arsimtarve, mësuseve, mësusave që punojnë me gjuhën amtare,
është dashte rikualifikohen për të marrë ato që quhet licencerat lirare, mësusi licensum, dhe kështu që nuk ka pasë ndonjë, sepse kemi shku dhe atje e miri aftësu, ajo ona pedagogjike pak ka ndryshu, po është plëcu, dhe kështu që ne kemi qenë si model në Suedi sa i përket mësimit e gjuhës Shqipe, unë kom qenë 4 herë me nxënës sa kështu në prej Suedije në Kosovë, në kemi qenë për shumë programe të besimdina, të naimit e kështu, e kështu që jemi mundu me dhonat kontributin ton, deshat e falendroj i senin kështu publikisht për 11 vite, ne kemi një liber që quhet Thesari Kombëtar. Ai fillon me numërni dhe ka ardhur deri te numri 13. Kështu që tër krimtaria, tër puna, tër aktiviteti i shqiptarëve në Suedi pasqyrohet në ata 13 libra që janë voluminoz në 13 thesar të kombëtar që ky njeri ka bërë një punë madhështore duke paracitur tërë aktivitetin, tërë veprimtarin, jo vetëm të arsimit, po ndihmat për Kosovën, deri të edhe ata që kanë orë me luftu dhe që kanë dhonë jetën për lirinë e Kosovës. Jemi mundu gjithë kush në mundësineve të japë një kontribut, na u ka dukë pak si, me thonë, gora kemi punë më sheft një farmënyre, kush që ka me dhonë ma shumë, për ato, po tashtoja kemi rritë qëllimit, kryesoria, finalja erdi e jona, fitoria dhe Kosova u pavarësu, të tjerat harruen mundimi, thujnë. Sigurisht, pas çdo suksesi ju e shene se sa ja keni arritë dhe sa shumë ka ndiku krejt që ka keni bo në një vend tjetër, ku jeni mundu me i rujtë tradita, gjuhën, kulturën, shqiptare, edhe në një vend që, thujnë, është tiftat, si Suedia. Pra edhe njëherë, për këtë ata që po na shohin, sot është promovimi, qysh e keni planifiku, qysh do t'jetë agenda, do t'ketë fjalime, qysh parashije gjatë shkanë? Po, ne kemi një skenar, zakonisht përgatitë në skenar. Po, nga njëherë, del pak t'i skenarit, po gjdo herë bëhet me bukë, e natërsh më është më e mirë. E natërsh më, sepse vjen do një njeri i cilin nështë nuk është planifikuar dhe emeriton që futët në skenar për një fjallë për shëndesje tjërë. Përërim, Nestra do të moderon Hyrë të Eci, është një kolege juaja, është Radio Kosovës, gjithë që shrizrasin të përshëndesëm, është dhe antarën deri të shëqatë të shkëntarve Papa Klementin e Metë Albani. Në pastaj, do të ketë në fillimisht, do të hapet me një dokumentar, dokumentari cili kushtuat familjes Gesi dhe familjes Dilgesit, i përgatitur njërën shumë profesionalin nga Adnan Merovci, që shrizrasin të përshëndesëm për punë dhe angazhimin e ti që ka bërë një punë të shkëllqyër maramense. Me pas të do të fillon një recital nga një aktori juni shumë i përkushtuar në këtë fush, i cili është pesnik i strefi, dhe me pas taj moderatoria do të merë përsi për të odheq të moderon atë promovim të librit, ku do t'jenë një 6-7 veta, recenset do të flasin për librin, pas taj, unë falë, redaktorët, redaktori, sepse një redaktore mungon, nuk është këtu për momentin, është në Francë, është në profesoresha me Blu Demezin e Saraci. Do të mundohë me kompenzune. Po, pa tjetër, edhe nuk dëshe se profesori do të kompenzon, pas taj i kemi edhe recensentet e librit, në pas taj do të kemi edhe diso personalitetet të cilat opinionist që të kanë dhonë për Fadil Gecin, e kemi si Agim Regja, është një personalitet shumë i madhë, i cili e tonë edhe ka vepruan Shtetet Bashkuat Amerikës, i cili ka qenë kysh në lidhjen edhe presidenti Trugova me institucionet më të larta të Shtetet dhe Bashkuarët Amerikës, më pastaj kemi edhe Anton Kullin, njeri ju i dytë ka qenë në atë ku i presidenti Trugova, pastaj edhe kemi edhe të tjertë të cilët vërtet kanë shprehë dëshirën që përshëndesin, e kemi në amë të familjes do të fletë Halil Geci, vllai më i madh i tyre, pastaj... Generali... Po, do tjetë generali Rostem Berisha, edhe Fadil Hadrgjonaj, të cilët në ndërrujnë me pjesë marrën e ty, në Fadil Hadrgjonaj është edhe pjesë marrës si opinionist, pas ta e kemi edhe ish ministrin e Qeverisë Republikës Kosovës që Majla Ahmetin, edhe i kanë konfirmuar ordinë të isë se din do shta do të me dëshinë ti në që fse do në ketë një fjallë për shëndetës eventuale në varsisht prej disponimet e ty, dhe personalitetet të cilët bërtet kanë qenë në procese të pavarësivës të Republikës Kosovës,
E me ta ka qenë gjithdoherë padilgjesi, lidhë në ngosht me punën dhe angazhimin e tyre. Andaj pjesëmarrësit besoj e kanë konfirmuar pjesëmarrjen jashtëzakonisht shumë njerëz, interesimi është shumë i madh. Unë ju falifta edhe juve si media, edhe juve na nderoni që të merrni pjesë dhe të përcjellni. Mirë se ardhur. Patjetër, patjetër edhe dijeni shumë. Mirë se ardhur, do të jemi edhe disa televizion tjerë që kanë konfirmuar ardhjen. Dhe kësi suaj të bashkëpunojmë, të cilëm diçka të mirë për vendin, për kulturën, për gjuhën, të lumë gjuhën në të ardhmen për gjeneratat tona të cilat vinë, se si duhet punuat, se si ja media që ti kanë dhënë rëndësi këtij libri, sepse është një libër që vërtet duhet respektohet, është një vepër, ne ja kemi kështuar padilgjeset, po vetë Padili ka qenë shumë modest, ma të e për thëtë ka folur, kemi folur për babgjyshën e ti, Halil Bajraktarën, pas e vlonë e babgjyshët e ti, Miftar Bajraktarën, e cili ka qenë bashkëpunëtori ngusht i Shaban Pëllurës. Dhe është ideja e vetë Miftar Bajraktarit, e cili duke qenë bashkëpunëtori ngusht i Shaban Pëllurës, e cili ja ka dhonë idejnë që të mos shkuen me ushtarët në Srema atje për të luftuar, për të ndalën dhe të këthen në vendin tonë për të mbrojt trojt etnike, sepse Serbia kishte gjithmonë tendenca për spastrimin etnik të popullatës shqiptare, për likuidimin, për vrasjen, që të ketë sa më pak popullat dhe për ta populluar pastaj Kosovën me ardhacak të tjerë, serb të cilët vërtet kishin mund të jenë pasue. Edhe pikërisht është ajo ideja e Miftar Bajraktarit, e cili e ka ndaluar të mos shkohet në Srem për të ndalet Shaban Pëllurza dhe kleptojnë për vendin tonë. Aktiviteti dhe veprimtaria e vlezrëve Geci ose familjes së madhe Geci fillon që nga lufta e parë botërore, lufta e dytë botërore, dhe kështu që jenë të përfshime tri gjenerata njerëzve deri te ardhja e pavarësisë. Këta në një farë mënyrë kanë qenë rebel me pushtetet tjera, nuk jenë pajtu, dhe vetëmit jenë tash që pajtohen me shtetin e Kosovës, për ndryshe, për këtë arsye, këta shuhen dhe dallohen si familje revolucionare, përparimtare, patriotike, humanitare e kështu me radhë. Mirë, shumë falënderit edhe njëherë, shumë kënaqësi që ju po ata në studio, uroj që gjithçka me shku mirë edhe shpresoj që me ju po as prapë në studio për shumë libra të tjerë, sigurisht. Falënderit zotë Rizan edhe njëherë, falënderit zotë Osman edhe njëherë, kënaqësi. Faleminderit që na dhat mundësinë të flasim këto fjalë për një njeri i cili del për herë të parë me këtë monument dhe meritokracia shpresojmë që është në vend. Ju faleminderit. Faleminderit Delora për mundësinë, respekt për juve, për televizionin juaj edhe për të gjithë televizionistët tuaj. Me shumë kënaqësi, shumë faleminderit edhe njëherë. Të dashur shikues, po shkëputemi me një blok të shkurtër të marketingut, por para marketingut një material dhe sigurisht pastaj kthehemi edhe me pjesën tjetër të emisionit. Qëndroni me ne.